Learta Jakupi mahnit me pamjen si nuse tradicionale shqiptare. Reja Shyrete Belulit, Learta ka mahnitur ndjekësit në rrjetet sociale me fotografinë e fundit të publikuar në Instagram. Ajo është shfaqur e veshur me një kostum tradicional shqiptar, ku ngjyra e bardhë dhe e artë ndërthuren në mënyrë perfekte duke i dhënë një pamje plot elegancë dhe fisnikëri. Learta e njohur për stilin e saj gjithmonë të kuruar dhe mënyrën që di të kombinojë traditën me modernitetin, ka marrë shumë komente pozitive nga ndjekësit. Bizhuteritë e arta, make-up-i i butë dhe buzëqeshja e saj e ngrohtë e kanë bërë të duket si një nuse vërtet shqiptare. Që ruan me krenari vlerat e trashëgimisë kulturore. Kjo paraqitje elegante e Leartës është një dëshmi se bukuria dhe tradita shqiptare vazhdojnë të shkëlqejnë edhe në brezat e rinj. Për t'u informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.